Në godinat e shkollave të bashkisë Lezhës janë në përfundim punimet rehabilituese, si lyerje, dy re dritare, vendosja xhamave, tualetet, muratime të brendshme, si dhe muret rrethuese. Sipas drejtorit të arsimit, kulturës, rinisë dhe sporteve pranë bashkisë Lezhës, specialistët po punojnë me intensitet dhe në ditën e fillimit të vitit të ri shkollor, gjithçka do të jetë gati për fillimin e mësimit. Po, sigurisht bashkia Lezhë në kuadër të masave që ka marrë për fillimin e vitit të ri shkollor, ka vazhduar punën me disa grupe në të cilat po punojnë për të kthyer në kushte optimale shkollat dhe institucionet arsimore, qerdhe, konvikte, kopshte, të cilat do të hapin dyert me 1 shtator. Por puna jo nuk do të ndalet me 1 shtator, do fillojmë prapë për nevojat dhe kërkesat që kanë për përmirësimin e vazhdueshëm të cilësisë këtyre ambienteve. Aktualisht punohet me disa grupe, vëmendja është përqendruar kryesisht tek linjat hidrosanitare, hidroizolimet, sistemimi i terreneve, riparimi i karrigeve tavolinave. Sigurisht puna nuk ka filluar sot, disa shkolla janë përfunduar, po përfundojnë çdo ditë nga 2-3 institucionet që po kalon dhe besoj dhe jemi optimist që do të gjithçka do jetë dorë. Çdo fillim viti shkollor është bërë ndërhyrje në rikonstruksionin e shkollave, por pa përgjithshmëria e nxënësve është mjaft e madhe, ka theksuar Laçi. Në Lezhë janë ndërtuar dhe rikonstruktuar një sër shkollash, duke krijuar kushte bashkohore për nxënësit, por që përsëri ka vend për përmirësim.